Olan, përshëndetje dhe faleminderit që jemi ne sot në Sport News. Përshëndetje, kënaqësia është ime. Në fakt e kishe menduar ndonjëherë që do të zbarkoje në Shqipëri për të qenë pjesë e Superligës? Jo, me thonë drejtën nuk e kisha menduar, se për arsye se kisha disa oferta në Zvicër dhe isha para kontratë me një ekip zviceran, po kur më mori në telefon, siç e thash edhe më parë, Tefik Osmani, drejtori sportiv, kishme një bisedë shumë të këndshme dhe nuk u mendova fare dhe pranova me shumë qejf ofertën e Tiranës. Po çfarë të bëri konkretisht të pranoje këtë ofertë të Tiranës? Si ta mbushi mendjen Osmani? Po, si të them, ishte një bisedë e këndshme dhe si që njofim gjithë se Tirana është klubi më i madh në Shqiptari dhe ka një tifozlik, mund të them lirëse, më të mirë në Ballkan dhe... Shumë të zjarë. Shumë të zjarë, po, dhe për këtë arsye bisedë që nuk kam menduar fare dhe pranova ofertë. Mirë, ndalemi pak tek pjesa e bllokimit të mercatos, ku qarkulluan lajme që sigurisht ju patët një ofertë nga ana e Partizanit. Kjo u pranua në konferencën poshtypje edhe nga drejtuesit e Tiranës, që ju falënderuan që ju qëndruat besnik. Patët ju kontakte zyrtare me përfaqësues të Partizanit dhe u vut në një çast në dyshim? Jo, në dyshim fare nuk jam kanë, po kisha disa kontakte, po indirekte ishin kontakte dhe po unë e kisha ndarë menjen që do ikë në Shqipëri, do ikë vetëm këtë Tirana dhe nuk e kisha problem dhe si them, ishim po Tirana ishte besnik me ne, po edhe ne e pritëm Tiranën që ta zhbllokoj merkaton dhe nuk kisha asnjë lloj dyshimi për skuadër tjetër këtu në Shqipëri. Ndërkohë kontrata është në formë huazimi. Çfarë mund t'ju bëjë ju që të qëndroni në kryeqytet më gjatë, që të zgjasë ky bashkëpunim? Po mirë, e para është se jam në formë huazimi dhe shpresoj dhe që të na hecë si nga ana personale këtu në Tiranë mirë, po edhe në gjithë ekipit na hecë si mirë dhe pastaj në fund të kontratës, në fund të sezonit, besoj që do e shohim, nëse do ecë gjithçka mirë. Mund të ketë disa ndryshime, po nuk është asgjë e sigurt deri më tani. Ne shpresojmë të shkojë sa më mirë, ndërkohë nuk e di si ka Taulanti marrëdhëniet me presionin, sepse tek Tirana presioni është shumë i madh, këtë po thonim edhe më parë, me tifozët, aq më pak që janë shpallur edhe kampion vitin që shkoi. Po mirë, unë e di se si janë tifozët këtu, se kanë me gjithë dëshirë, sepse Tirana është një klub i madh dhe duhet ta kenë vendin lart. Këtë e dim gjithë ne si futbollistë, po ne jemi profesionistë. Do e bëjmë punën në maksimum dhe të shohim se çfarë do bëhet, po do jemi maksimalisht i koncentruar dhe do e bëj 120% tim do e jap për Tiranën dhe shpresoj që të na ecë mirë gjithëve së bashku. Ndërkohë meqense jemi tek presioni, sigurisht që ju jeni një nga lojtarët më të paguar në Superligë, në mos gaboj unë më i paguari, e shton dhe kjo akoma më shumë presionin, pritshmëritë janë shumë të mëdha nga të gjithë tek ty personalisht. Jo, nuk besoj që tek unë personalisht do e shtoj presionin, sepse unë jam shumë profesionist dhe i marr gjëra kështu shtruar, edhe hap pas hapi, po normal, po e di se do kem presion, sepse ka marrë një lojtar si përforcim për Tiranën dhe po si që thash më herët, do e bëj maksimumin për Tiranën dhe shpresoj që të ecë mirë. Sigurisht që objektivi kryesor i Tiranës është titulli kampion. Tani që kanë siguruar edhe shërbimet tuaja, është edhe ky objektivi juaj, le të themi çfarë objektivi ka Taulanti tek Tirana. Po si që thash më herët, Tirana është klubi më i madh në Shqipëri dhe duhet të jetë lart. Dhe besoj që edhe këtë sezon, po çdo sezon tjetër Tirana për Tiranën është objektivi i lartë. Të jem kampion dhe për këtë po e lut Zotin që të na ecë gjithë mbart, na ruaj nga lëndime gjithë lojtarëve sepse kemi një grup shumë të mirë, besoj. Dhe besoj që me punën dhe me maksimumin që do bëjmë, besoj që do shkojmë mirë. Mirë, të mbetemi pak tek pritja që ju bën, si të pritën tek Tirana? Shumë mirë, pas të vitës parë, po flisja me Tefik Osmanin dhe më tha, ha, si ndjeshe, kështu, thash, si po ndjehem sikur... Ja, jo telefonata? Po, tani live, dhe i thash, po ndjehem sikur të isha gjatë këtu në klubin futbolistik Tirana, dhe pritja qunave ishte shumë e mirë, nga stafi teknik pashtu, sepse është një staf shumë i mirë dhe po kaloj shumë mirë. Këto 4 ditë e para besoj që po kaloj shumë mirë dhe shpresoj që të ecë e mirë e më mirë. Po trajneri i Dejtë, çfarë do ta? Kam ka prit shumë mirë. Është si të them, është profesionist shumë i madh trajneri dhe
më ka pritur me shumë mirë dhe jam shumë i kënaqur me trajnerin dhe shpresoj që të vazhdojmë të punojmë bashkë dhe me shumë suksese. Ndërkohë ju erdhët tek Tirana në një moment shumë të rëndësishëm, jeni sigurisht në qendër edhe të sulmit të kombëtares, vini tashmë i konfirmuar. Cilat janë, le të themi, pritshmëritë tuaja atje, si e shihni ju veten? Po mirë, besoj që po më heci mirë ke Tirana, do jam pjesë e kombëtarës, sepse edhe trajneri reja më njeh, se nuk është se më njeh, se kisha qenë edhe këto gjithë ndeshjet e fundit me kombëtarën dhe e keni diskutuar këtë transferim me trajnerin? Jo, nuk kam diskutuar, po më ka thonë që është më mirë ta gjej një ekip ku do kem minutazh, ku do loz dhe të jem i gatshëm. Më thënë, do zakonisht që ata që kanë fanellën e kombëtares synojnë dhe aktivizohen jashtë Shqipëria, ndërkohë ju vini në një klub të Superligës tek Tirana. Po, e di, është pak e kundërta. Po, është pak e kundërta, po unë nuk e hedh poshtë kampionatin shqiptar, sepse është kampionat besoj që është një ngjashëm me atë të Kroacisë, dhe kështu që shumica e lojtarëve për këtu, ato që janë talenta dhe të rritë, po bën këtu një sezon mirë, ikin në Kroaci, po besoj që jemi aty është kampionati shqiptar me Kroacisë dhe besoj që nuk kam bërë keq, shpresoj që kam bërë mirë dhe të më hec mirë. Ndërkohë ka edhe futbollistë të tjerë, si Xhojet edhe bashkë me Yunus Muçi për shembull, që e synon të fanellën e kombëtarit. Besoni se ju në të ardhmen së bashku me Muçin që do jeni tek Tirana, mund të jeni ardhmja e sulmit të përfaqësuese? Po, se unë e Muçin nuk e kam njohur personalisht, por e kam pasur disa ndeshje dhe tani në stërvitje, Muçi është besoj që talenti më i madh në kampionatin shqiptar. Dhe shpresoj që në të ardhmen sa më të shpejtë jemi bashkë, pse jo, se është një super lojtar dhe shpresoj që vetëm të vazhdoj kështu mirë siç është dhe do e ketë besoj që ftesën e kombëtarës. Ndërkohë jemi në prag të kualifikuesve të botërorit, përballjet të mëdha është përballja me Anglinë. Si i prisni këto përballje? Po, me padurim, them drejtën, me padurim po i presim sepse janë ndeshje të mëdha dhe ne lojtarët i kemi, unë personalisht po them këto ndeshje të mëdha i kam dëshirë, i kam qejf dhe më nxjesh se po pres, po është një grup i vështirë si shifet, po nuk është se kemi shanse. Kjo besoj që kemi shanse se këto ndeshjet e fundit jemi rrit shumë si skuadër kombëtarja dhe kemi lojtarë të ri me moshë të re, po jemi një grup shumë i mirë. Mirë, unë dua ta mbyllim me dy ëndra ose dy dëshira të Taulantit, po njëra me fanellën e kombëtarit dhe tjetra me fanellën e Tiranës. Po, ëndra ime është vepara me kombëtarën që o të kualifikohemi diku për botëror, apo në Europian dhe do ishte ëndër e realizuar. Dhe ëndra tjetër? Me fanellën e Tiranës. Me fanellën e Tiranës, normal, të shpallën kampion dhe t'ikë si kampion prej këtu. E bukur kjo. Ne durojmë shumë suksese që në ndeshjen më të afërt edhe më tej me objektivin e tillit kampion. Faleminderit që ishe me ne në Sport News.